ndërshekuj dhe jo vetëm në dekadat e fundit. Partia e Lirisë në Kukës vjen në ball lart, vjen krenare, sepse ne në këtë qark kemi drejtues të cilët janë përfaqësuesit më të mirë dhe shembujt më frymëzues të patriotizmit, të ardhedashurisë dhe të gjitha tyre vlerave që ky qark përfaqëson më së miri. Të mos harojmë se presidenti i Partisë Lirisë, Zoti Ilir Meta, në pozicionet më të larta drejtuese, ka bërë aq shumë për Kuksin, ka bërë aq shumë gjatë luftës së Kosovës, ku populli i mrekullueshëm dhe i jashtëzakonshëm i Kuksit, i gjithë qarkut të Kuksit, mbajti peshën më të madhe gjatë luftës së Kosovës, por të mos harojmë edhe faktin që ka qenë presidenti Meta ai i cili i hapi udhën ndërtimit të aeroportit të Kuksit, që sot për fat të keq nuk funksionon. Jo më kot menduam këtë datë së bashku me drejtuesit tanë të mrekullueshëm në Kukës, në Tropoj dhe në Has, për të zhvilluar këtë takim së bashku në këtë ditë të veçantë, sepse të gjithë ndajmë të njëjtin mendim dhe të njëjtin vlerësim se në kushtet ku është vendi, në kushtet shumë të rënda ku ndodhen sot qytetarët e këtij qarku, është koha që të angazhohemi më fort, që të intensifikojmë aksionin ton opozitar në teren, der më der, në çdo fshat, në çdo lagje të Kuksit, të Tropojës dhe të Hasit, për të shkurtuar ditën këtij regjimi që ka bërë gjithçka për të varfëruar qytetarët e mrekullueshëm dhe pundashës të kësaj treve, dhe ka bërë gjithçka për të shpopulluar këtë trev nga të rinjtë dhe nga të rejat, duke e renditur sot qarkun e Kuksit në krye të trevave të vendit tonë, që ka njohur një shpopullim dramatik në këto 11 vite. Besoj pasojat e keqqeverisjes 11 vjeçare të Edi Ramës më shumë se ku do tjetër ndihen në Kukës, ndihen në Tropoj, ndihen në Has. Sepse edhe sot, në këtë ditë feste, Kuksi ka qenë pa energji elektrike. Kuksi i vitit 2024 nuk ka drita. Kuksi i vitit 2024 nuk ka ujë të pishëm. Edhe pse vetëm vitin e fundit janë shpenzuar 10 milion euro për ujësjellësin e Kuksit. Por ujë nuk ka në shtëpit, jo në qytet, po as në fshatra, ku gjendja është si në mesjet, për fat të keq. Sepse vetëm vitet e fundit, dhe ju e dini të gjithë se sa milion euro u shpenzuan për spitalin e Kuksit. Mos gaboj, 3 apo 4 milion euro, që për fat të keq ende nuk është marrë në dorëzim. Ju e dini që për stadiumin e Kuksit janë shpenzuar 12 milion euro. Ju e dini që për sistemin energjetik vetëm vitin e fundit janë shpenzuar 2 milion euro. Ku kanë shkuar gjithë këto para? Sepse gjendja e sistemit shëndetësor është skandaloze. Madje është pak të thua skandaloze. Sepse gjendja me ujin e pishëm është si në mesjet, sepse Kuksi nuk ka energji. Kjo tregon edhe njëherë se qëllimi vetëm i rilindjes edhe në Kukës nuk është shërbimi me dinjitet ndaj qytetarëve, nuk jeni ju, por vetëm si e si të gëllabërojnë qindra e qindra milion euro, cilat përfitohen vetëm nga klientët e Edi Ramës, nga miqtë e Pandeli Majkos,
në Kukës, që e ka kthyer këtë qark për fat të keq në simbolin e keqqeverisjes dhe të varfërisë të te skajshme në mbarë vëndin. 1.200.000 euro u hodhën edhe për shkollën Avzinela. Për shkolla sot është në kushte të mjerueshme dhe jashtë çdo shërbimi dinjitos për fëmijët e Kuksit. 35 milion euro, gati 35 milion euro, shpenzoi Rilindja për të ndërtuar urën e Kuksit që e le sot Kuksin si një ishull të vetmuar. Dhe kur ndërkohë të gjithë e dim që urat bëhen për të lidhur njerëzit me njëri tjetrin dhe jo për t'i ndarë. Ndërsa ura e Kuksit, më falni, është kthyer sot si e vetmja urë në botë që ndan njerëzit. Dhe ju i dini arsyet pse. Sepse